Ta bëni ju ndryshe dhe partitë tjera jo. Ne mund ta bëjmë ndryshe për shkak se kemi një lider i cili është i vendosur, i përcaktuar, e ka një plan konkret, ka treguar vendosmëri, e ka qit hapin e parë, drejtimin e duhur në luftën kundër korrupsionit, kundër nepotizmit, e kemi një slogan të fortë, e kemi bënë një kërkesë publike që të gjitha partitë tjera të dalin dhe të pajtohen me atë, ku kërkohet në shkrim e tyre, si duket po hezitojnë. Jemi të vetëdijshëm që ekzistojnë dobësi, kemi kurajo me pranu që ekzistojnë dobësi, dhe kjo është hapi i parë që ne të vetëdijsohemi që të luftojmë këto dukuni negative. Kemi profesionalizëm, kemi staf, kemi përcaktim, kemi vullnet, dhe ne nuk i limitojmë sfidat, ne i sfidojmë limitet. Mirë, faleminderit, Hikmete. Apo, mi marrë dhe minutat e këtynës,